Jam Eliona Binakaj, jam e lindur dhe rritur në Gjermani, por me zemër gjithmonë në Kosovë. Bad, fast car never D. Snatch waist pretty petite. Who is she like? Me profesion jam content creator edhe modele. Waist pretty petite. Who is she? Mendoj në gjitha të të mira, di më konë edhe e keqe, po në varet prej banorëve. All like we. Bad, fast car never D. Të keqen mu ma nxerr njëri që ta bën brapa shpine, njëri që e gjun gurin edhe më shef dorën. Shopping overseas. Who get Vija jame e kuqe është, nëse dikush më prek aty ku s'duhet, do me thonë në pika dobta, atëherë ma mirë më zhduk. Në qoftë se isha një emoji, mendoj që isha kë me guen jashtë. Sy mbyll, qështu. Pretty bitch face car on 10. Eliona do futut në shtëpi single. Edhe shpresoj që kam më dalë single. Shtrik? Jo, unë jam me zemër në dorë. Nga eksperienca e Bigut, mendoj që kam me marrë shumë mësim edhe kam me mbu hala ma të fortë se që jam. Edhe shpresoj që kena me kallë shpinë.